Jeni dosta, mirë se vini në Ndritmaps TV. Unë jam Ndriti edhe sot jena kthyer në video tjetër. Sot jena të luajt Golf with Friends. Jam këtu me Trimin, jam këtu me Gafin, jam këtu me Minonshin edhe mamën e që kena më knoq. Qose keni qenë ma shumë golf, hashtag golf edhe më të një like-in. Shku, hop, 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 hajde. Unë që tu për tja dhe, dy e gjysë për tja dhe. A që aty mbirë keme i, o? Po, dole unë për bire. Hina unë. Hina unë, hina. Dhe okay. Hinët dhe farë pisa e. Po të që shinë në përbira këta. Birë duhet në hiu. Kanë qef birat. Hini jo, hini. Bravo. Bira me lajmë ze, ka në na bira. Këj Ndriti s'din me shti. Ta shëshë. Ndriti, din me shti. Po që qeri. I treti, Gafi i katërti. Je, je, Gafi. Je, je. Hare, që tu ta shë Ndriti e dhe qëri. Unë janisa. Opa, du dhe jashtë. Po duf ka. Çka po dofka? Çka po dofka? Jena këtu në botën e dinozaurave. Fuck. Kuku. Çu jam mi po në këtë drasën këtu. Na do në këtë drasën. Po. Double birdie. Me so stroke me dy unë. Unë me dy. Na do unë me dy. Birdie i pari. Me shtat? Jo me shtat. Se ti nxjepi tona lojve. Çu fal për topa, topa në top. Ku ku më shkatraj? Këtu të marë trim, këtu të marë me veti qaj. Ku du, ku o bira o vur? E, ku o bira. Ku është? Pekneri du të me shku, op. Minash, mësi në për këto birat ku për dalin topat. Ja, ja. Hajde. dole jashtë. Bepsa, why, why, how could this happen to me? Ina, me dy stroke. Me një. Me një i bjen holy one. Je, je, vedi e vur, s'ka shans. Po s'di 3 a 4. Me 2 une. Une me 4. E që do më thonë kjo me një me 2? Që i pari është Minonshi, që ta është Gafi, ti i fundit rëmo. Se ti e nërë. Une e i fundit ta. Gafi pëllun me qita. Oh, më këthej kjo druni për mas. Opa, dole jashtë. Dojla e është po obi. Dojla më bashkë, o me mi ledhe dujla. Opa, ta mën, dy e gjysë. Pse marë po më këthen më asë? I arqiti 3 mi kretë gjemë. Jo, jo, edhe 5 i kam. Sa shumë jënë koncentrua se po folin këta duja, pëshe? Unë e bugi, me 6, që 3 mi, me 7. Po një betë, dërmaz. Oja, kajta, në onë, me tetën, a? Me të notën. Si, Minonshi, dole i pari, one. E që dole i pari? Ue, Minonshi, bre, a, shkoj, shkoj, pa! Shkoj! E që i t'i ashtë. Vish drejt, kimi, drejt. Koncentrim, koncentrim, ma si maj. O, së dëmër ma, na, që. I që. Bra, Minonshi. Bra. I pari, 14 pik. E pëse unë i mëllëm t'ja, lo? Uuu, që shke nujt jem, hajde? Hajde ku shkojnë pori, si s'pun kalcioni, bo. Po s'ka qa me kalzu të rima. Fidget spinner! Je, je! Po na merë uj, po na merë. Që topi e ka gumen, për mos mytet. Ku, fitoha me t'pare, no? Topi mytet. Me tabele duhet të. E, vetu t'pojle. Po thua? Ku duhet me shku tësh? E, ku duhet. Me diti ku duhet. O, mo! Mo, bre! Ha, bre! Që rrash nëj. Që që ku qëkaj e në nëj. A, pesho, pesho. Që që të në tu pashkaj. Uop. Uop. Po duf ka e maksimum. Uop. Hale, hale. Hale, hale. Uope, kuku. Ja, pëtër zona. Me sa? Pëtër zona. Uop, fuck. Mo. A, ju këto me kry valla, jo. Ku është bërë që ta shë kry jo burti? Gavja, ke i? A, uf. Qa? Trabre ka gjo sa duhet me majt ato përcindjen. 3 e gjys. 3 e gjys. 3 e gjys. 2 e gjys, 3 e gjys, 3 e gjys, 2 e gjys. Bravo. Afër 3 a bone? Jo, pak e kaluat reshën. 3 e gjys dhe? Cash. Let's go guys, let's go. Nga do njësi njejt. E pse nga 26 ka është e 26? Në dritin e përsi. A dhe në sa stroke i keni përduar, pi këtë luen a u distasht, 26. Me të paren. Opa. Fuck, be. A që atje pushtë është ta?
po, po. Hajt, pja... Ipse vjo kalzoj, une. Pja dhon një e gjys. Hajde! Yes! Jo, kurel! Ton me tretën po mdoket. I, kej, mos më prek. Ja uqa. Hajde, minash? Amo, okay, na, hajde. I pa na autobus. Wuuu! Shkojm. Kjo, kjo, që që shduhet me, me tretë? Salet, oh, saletin ato shkuj. Ta, ka po se dhe ma pështira. E ndri ti me tri copa e kryti këta. Oooo, ma që i rashë mësysh. Përba, Ina. A, e ndri ti me 4 copa. Gafi me 3, ja? Me 4. Ku ku e upa e? Qytrimi. Qytrimi me 6. Qy me 6, këtë. Menzi. Ku, 35. Ta kanuva, ta kanuva. E skazut e në tërlem pisa. Okej, hajde. Unë, po kjo sinë ca është mos me kalzu. Kush për deli pari? Opa. Unë për t'ja fësit është. O, moj jashtë, bre. Dy për t'ja fësit është. Oh, yes. Let's go. Së për di sa m'ja fësit është, hajtë p'ja fësit një gjys. Hajde, hajde. O, djemë për pak. Për pak me tretën. Hajde veç pak. Kuku që a bonë. Let's go. Unë e bona me t'kotët e m'par. Hajde tre mo. Me t'por, me t'por. Ja, kështu do dhune. Mu me t'por. Kue. Hajde tre mo, bravo. Ja. I pari. Gjoshtë, me driti me t'kotët. Katërt e një unë. Po, okej. Ka duhet me shku se. Që vish ban, pra maja e letën edhe me rrët ma usit, kretë më nush me pa. Ja. Që sa fort për shijet. Po ku je ndrit Maps TV me nga kalzu? Po pëse s'pusha largun? Kjo sa interesant është ta? Qysh me një që atje e ej? Qo ku ta shtimet po nëse? Qo va me tretën? Qysh me cu kjo e ej? Fuck. A, po ku to? Bra. O, mo, bre! E shtia. Putja tri, tri pështu. Është 3. Re copa fujtje. E i kec. O, më sëmë këthe. O, yes! Me sa? Me ti, ona. Ku duhet? Jeta bëleshëm. O, e ndrit me 5, a? U, edhe njës. Vete e ndrit aty. Shumë këthen. Opa! Mo! Mo! Ku, që e nubat, që e nubat e? Që e nubat? Për pak e! Ojen, bre. Oh, yes. Tu kan arzua të njës, ha? Ku, Gafi, ej. Ndrit të nuk, katër. O, ka afruat Gafi, ha? Ndrit Maps TV. E, që tu t'mi hep 3 e gjys. Pull, valla që duhet. Hajt edhe unë pjafu, si ka. Ooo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 
E, thësha, nuk duhet full. I so, vur. 3 gjys. Kuku. Kësh pëm qatë. Ja, unë këto me kry kur. Yes. Me të katërten. Hajde. Me të katërten e dritje. Adhe une. Që minon që me të pesën kërka këtu të kjonel. Minon që fëtja 2 gjysë që tu. Dash me shku të ajo tjetër. Po të ranë. Jo, jo, sërëzër, 2 gjysë. 3 fëtja. Po, këneja? Po, po, që tu, fëtja drejt. 3. Për mleve. A thash 3 me 2 gjys. A i ki qo 2 gjys? E pak ma shumë se 2 gjys. Dhe ku të ta kështë e fut 2 gjys. Qo thash. Ku të galej 3.000 të galej. Ado 45 sekunda. Yeah. Unë e 43. Endrit 2 pik, Endrit. Vesh për 2 pik. Dore gafi. Uuuu. Uuuu, kuku. Este këshmi. Kume këshmi rëve, ka du të me shku? Vesh me ale të e bën zëm. U parova kesëm. Hajde. Ma. Fuck. Hajde. Yes. Yes. Uhu.
Mo bre mu sok. Që kushkaj trimi. Umi ta tura poshtin. A, ta galova dhe me thonë. Easy, me 4 copa. Shumë. Qërë si sushi jepa ma shumë. Trimi me 6 ko ka. Gafi me 6. Ku? Gafi me 8 bësa. O, 2 ko mi arzhu gafi. Me 9 po, dhe 2 vëlla. Sigurt. Au! Hajde. Ja ma shtin këtë. Që ku i hini topi. Hajde. Ka të po më kështu. Qëllë një kur ta hu, qëllë një. Ja, nuk jam unë e përmi. Që, ishe unë. 4-7. Unë e paluit kur. Je në përsi. Hajtë futja dikush. Qa unë ja fës? A pështove ka fi? Wuuu! Uta posha herin. Jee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 e
Bravo, Endre. Me treten. Minus. Ti gafi? Me treten. Wow, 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 a kolore. Wow, sladolet. Qitet, bugi. A në nis? Po që janë një e gjys. Bra. A kolore, që të minu. Endriti 5-1. 7 e përsi. 7 pike përsi. Hajtë që unë i porisht. Mos ma thuaj. Me të porën. Sa i kjep? Pak, me dytën. Me dytën. Opa, që e ndriti ku shkoj? Hajtë me cotën jo, me dytën. Me të sotën anë a ile ju. Me tretën. Me dhënë me tretën. Nashtë. A dhe unë musha me dytën si këtërimi, hale. I shonca. Duar të kotje. Pic. Hale. Që unë i pori. Oh, i dha shpak. Oh, qka duhet me bo këtu? Alo, si në ija? Ja, që e ndriti hini. Në ndriti po? Që gafi t'i nalë? Që ka ngrej? Ku? Që ka ngrej e ndrit? Po, kalova, e kalova gafin. Ku i dyti e? Nubi. Ku? A, ta puta. Mo. Yes. Uhu. Ta shu në trimin luft. Fuck. Ta shu në trimi e në në luft. Ja, më kalion gafi tash. No, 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 no. Uo, pesho. Që kjo ko ka interesant. E ku një palidhë, ja. Ja, unë e u. Easy, me tretën djem. Me tretën e kryva. Trimi me gjashën, e. Ja, shumë. Yes. Yes. Bravo, me qëtate. Hajde, minon qëri. O, njërë. Qërë gafi. Hajde, bjerë gafi, bjerë, yes. Yes. E, leo durë që bjerë. Jo, shit. E, që zi, morë në konkurent. E, minon qëri? Jemi. Opa, unë e 6-1. O, i fundi. Edo 3 copa në kanë medjem. Ku? Hajde, pja posë në qëri. Nice. Këtë të zona. Se e përsi vaj sëtë. Oh, më këthej!
Pra tash e di, tash e di kur të. Mo. Shko. Qërë me... Ikë që marrugën e... Qërë me kallu sëto. Me të katër tëmë. Edhe unë. Qërë me ujtje me kallu sëto. Kuku. Yes. Tash e ndrit. Pët. Ngon mu. Tash. Pët. Qërë ndrit në ubi. Tash. Ro prej kol... A ki kriminaj na? Kryo. Me katër edhe. Ndëgjitsi. Duli buni, dola i pare, yes. Shant s'ki me dali pare. E të shë. Ti shtu ki edhe dy kemi argju shtu. Kush? Edhe tri kam i argju, ngon mu. Që një shtash? Edhe tri. Edhe një. A e sigurt? Ja. Shumë. Moshë shumë. Moshë shumë. 68 për 79, thash, zësht, edhe dy co për e në metë. Zdi këshim ka kemë me shku. Kush bëja fut, ej. Qështë e? Që dinozaurat. E, që të ështëje. Që të pak ështëje. E, pëse s'po bo më... Në kafe shkoj. Pjafosën e 2 gjys, pjafosën. Le delku, delku. Sa pa... Oh, easy, me 2 gjys, djem. Në, ta shënë jafosë edhe si tu. 2 jafosë rafë që tu. 3 gjujtje, jo 2 gjys. Ja. 3 gjujtje gjen. Po du fka knena, kërë. Nuk e ka kuptan. A din i... Hitin! A din, që jako mjap? Fuqin! Fuqi! Unë po get me dytën e kry. Qo se më qenë qëtu vetë. Ja, da unë e shumë ku mu. O, pa hajte me dytën! Me dytën! Ku ka kalu, ej! Me dytën! A e po, e ka fi? Me qëtëtën! Unë me tretën e kryva. Cëllin trim? Me tretën! Ti mila fleta o burë, kjo fleta. Qo ka të bënë mërë fleta? Ja, unë me 5 në 6 në. Vesh që dhe njën në ka medjem. E fjumë. Jënë konkurent me këta ty të tashja. Me hongër stroke në shta munë një më kalim. Qa se shtime të parë në qdo, unë si thëm veri trim. Holy man. Po t'ja s'ka të të përshku? Del ku del, opa, i ku mëron në barkë s'tina. Mos e gjina, u ka i dhe në barkë i. Kuuu, qëfar... Uuu, what the fuck, ku m'ka qiti? Munën e me m'kallu në stadje. Kjo s'me. Mo, më si ahit. Mo, bre. Qashtë, bra. Ku sa furt? Mo! A, dhe cëllë pak? E hëjke. E kryva me të pestën. Unë e jëmë bënu shumë. Unë e kalovat e dytë. Kala po. Unë e kësmet që e kryva me të gjashtën. Oooo. A, dhe, yes! Me të vëjtën. Hajde, të kryjnë edhe këta. Yes! Hadë e përshu shi dytë. E në driti i pari, djemë mamë me shka pëllqy që kë video. I dytë. Gold with friend, qo se keni qep ma shumë, hashtag gold, psa lojka, psa lojka djemë, pëllni. Pëllni, sa, sa, 700, këtë në lojkë, 700, 700. Shqimi, në nashme. I can stand on the drama, the gods are the talking, they moving like zombies. Just in nobody. I get a lover, but I said I love her, cause I was so gone of a molly. Sorry, run up deep to the party. Only Uber big dog.